Mirë se u takuam sërish në epilogun e kësaj legjislature në çelje të sesionit të ri parlamentar. Shërbimi i protokollit më sugjeroi që këtë fjalë të parë ta mbaja nga poltrona e kryetarit të kuvendit, duke mos qenë të sigurt për situatën këtu, por zgjodha të zbres në podium për të ridëshmuar qoftë edhe formalisht se ndjej që vendi im është pikërisht ky, mes të barabartëve me njëri tjetrin, por kaq të ndryshëm nga njëri tjetri. Kanë mbetur vetëm pak muaj deri në momentin e ritakimit ton përballë votuesit që na rreshtoi në këto raporte numrash para rreth 40 e kusur muajsh që nga prilli i vitit 2021. Në ballafaqimin e ardhshëm elektoral, se cili nga ne do të shkojë me bilancet e veta politike, me pritshmëritë e realizuara dhe me brengat për çfarë do të mund të kishim bërë ndryshe, apo çfarë duhet bërë më mirë. Është e pamundur të ndryshojmë të shkuarën tonë të përbashkët. Është gjithashtu e qartë se pendesa për veprime dhe gjykimet gabuara vlen vetëm për të gjetur forcë për të korrigjuar çfarë mund të bëjmë ndryshe, por edhe më mirë në këtë të nesërme fare të afërt. Unë besoj fort se reflektimi duhet jetë i përbashkët. Një reflektim që përfshin edhe qortimin e së shkuarës, edhe projeksionet për të ardhmen. Sa për një gjykim të parë, shumica e kësaj sale mund të ishte më tolerante. Të gjykonte duke u bazuar në kujtimet, kur ajo vetë ishte pakic, kurse pakica duhet ishte më e vetë kontroluar. Duhet ishte së paku në gjykimin tim më pak luftarake dhe shumë politike. Në këtë fillim sesioni, ju bëj të gjitha palve në këtë sallë thirrjen time të sinqert. Ti mbrojmë deri në fund pikpamjet dhe qëndrimet tona, por me etik parlamentare, duke respektuar institucionin e kuvendit të Shqipërisë dhe qytetarët që na kanë votuar e na ndjekin. Shpesh jemi sjell si shkak dhe pasoj të njëri tjetrit, ku mungesa juaj e kontrollit ka sjell bjeljen e tolerancës sonë. Por rast pas rasti, të dyja bashk kanë shkaktuar cilësinë të cilësisë së vetë parlamentit, si një pushtet nga i cili buron edhe pushteti ekzekutiv dhe ndikon në të gjithë jetën e vendit. Unë besoj fort se një qasje tjetër në ballafaqimin tonë, duke nisur nga rikonsiderimi i klishesë së vjetër të armiqësisë që nuk ndryshon, dhe ndryshimi në konceptimin asaj që mund të quhet marrëdhënie, marrveshje apo kompromis që nuk ka të bëjë me vetë armiqësinë, do të kishte sjell padyshim një vlerë krejt tjetër në funksionin e pushtetit legjislativ. Debati dhe jo betejë që bën çdo çelo me apo pa mustaqe, ndeshja e paprerë si të ndryshëm në ide, por të barabart në të drejta, është rruga e vetme, drejt së cilës herët a vonë, por shumë më mirë, vonë se sa kur, ne do të detyrohemi të ecim. A kemi shanse të hedhim në këtë drejtim, në këto pak muaj, një hap të mbetur në këtë legislaturë? Optimizmi i sesionit të ri të legislaturës duhet të më detyronte të thosha po, do të ndodhë. Po, ka ardhur dita, por në të vërtet nuk besoj se do të ndryshoj. Madje, për më shumë, si në një film skematik që ka humbur ngjyrat dhe kuptimin, me të njëjtët aktor, pa ngjyra, edhe sipas skemës së vjetër, ne do të bëhemi rishtas dëshmitar dhe dëshmor të mendësisë së vjetër, që i gjymin dhe i ryshin mbi kundërshtarin e sheh si armë politike që asgjeson armikun. Duke peshuar namuzin këtej dhe duke ju dhënë pa kushte marazit andej, shumë andej nga pakica e kësaj sallë dhe jo më pak nga shumica e saj, çdo kush mund të bëj edhe një përballje me pyetjen e thjeshtë. Kjo është arsyeja se pse ndodhem apo ndodhemi në këtë sallë. Unë besoj fort se vetëm të verbrit nuk shohin se kohët kanë ndryshuar.
se vetë Shqipëria, edhe pse jo sa duhet, dhe jo gjithmonë si duhet, ka ndryshuar në mënyrë të pakrahasueshme me një dekadë më parë. Ka ndryshuar qytetarët, pritshmëritë e tyre dhe qasja e tyre ndaj politikës. Ka ndryshuar edhe nevoja për atë çfarë politika duhet të afrojë. Jo pa keqardhje, mendoj se më pak se çdo gjë, ka ndryshuar mendësia e të bërit politik, e cila shpesh në thelbin e saj ka mbetur ende në llogoret e viteve 90. Por fatkeqësisht e pa shoqëruar me entuziazmin dhe idealizmin e asaj kohe, ku edhe pse dinim shumë më pak, gabimet ndodhnin nga padia dhe jo nga ligësia. Ndodhnin nga nguti për të kapur kohën e humbur, por jo nga llogaria, për çfarë mund të fitoj individualisht. Si kryetare e kuvendit, gjykoj se mund të nënvizoj si ftesë lutje për një mundësi tjetër më shumë. Një ftesë të vjetër, të ripërsëritur për të qenë bashkë në identifikimin e disa prioriteteve që duhet të realizojmë të ndjekim bashkarisht deri në fund të kësaj legjislature. Kjo trup, një lloj si individi mund të turprohet edhe brenda pak minutave, kurse për të bërë punë të mira me durim dhe pasion, kjo është një kohë që nuk lejon të humbas asnjë minutë më shumë. M'lejoni të ndaj disa të tilla me ju. Duke nisur me leadershipin e kuvendit në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Gjithë përfshirja dhe garantimi i legjitimitetit demokratik në këtë proces është një prioritet absolut për gjithë ne, ku nuk ka vend për dallim mes të majtësh e të djathtësh. Dhe ky nuk është teprim, është një imperativ e kësaj kohe të trazuar e një gjeopolitike e cila tashmë ka krijuar një klim krejt tjetër sigurie në të cilën Shqipëria duhet të orientohet në mënyrën e duhur dhe që e kualifikon si shkak armiqsin ton të përditshme, po ai sa çeloja mustaqet e tij se bep për sherr. Duke nisur me Këshillin Kombëtar të Integrimit Evropian dhe Komisionin për Çështjet Evropiane, që do të kenë gjithë mbështetjen time. Për zbatimin e legjislacionit dhe detyrimeve të kuvendit në procesin e integrimit. Angazhimet e planit të veprimit për zbatimin e rekomandimeve të raportit Komisionit Evropian për Shqipërinë 2023 për kuvendin. Për të rritur kontrollin ndaj qeverisë dhe monitorimin e institucioneve të pavarura për përmbushjen e detyrimeve në kuadër të antarësimit në Bashkimin Evropian. Garantimin e koordinimit të veprimtarisë së Komisionit për Çështjet Evropiane me veprimtarinë legjislative të kuvendit. Si dhe realizimin me sukses të takimit Komitetit Parlamentar të Stabilizim Asocimit BE Shqipëri më 28 tetor. Kuvendi do të vijojë të mbështesë partneritetet strategjike të Shqipërisë me aleatët tanë të mëdhenj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, NATO-n dhe bashkëpunimin me të gjitha vendet dhe organizatat aleate. Do të vijojmë bashkëpunimin me parlamentet e vendeve mike e partnere dhe organizata ndërkombëtare për zbatimin e projekteve në proces të identifikimit të ideve dhe projekteve të reja të bashkëpunimit për rritjen e produktivitetit, efikasitetit dhe eficiencës së veprimtarisë kuvendit dhe të shërbimeve parlamentare. Gjatë sesionit kaluar, Kuvendi i Shqipërisë ngriti 2 komisione të posaçme, të cilët do të vijojnë punën gjatë sesionit. Komisionin për thellimin e reformave për mirëqeverisjen